Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë Marko Gjurić ka thënë se është skeptik për heqjen e masës së sigurisë ndaj produkteve serbe, e cila është vendosur nga qeveria e Kosovës vitin e kaluar pasi forcat serbe kishin arrestuar tre policë të Kosovës. Duhet të shohim se çfarë do të ndodhë me CEFTA-n, por janë skeptik. Sot presidenti Vučić shkon në Hamburg të takohet me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz. Ne po punojmë në përmirësimin e marrëdhënieve me Gjermaninë, por është e rëndësishme ti për afrojmë pikpamje, tha Gjurić. Ndërsa Gjermania ende nuk ka pranuar një përgjigje konkrete nga qeveria për çështjen e CEFTA-s, marrëveshje për tregtitë Këtë e ka konfirmuar i dërguari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin, i cili në një fjalim në Prishtinë gjatë javës së kaluar theksoi se për Kosovën ende nuk ka lajme të reja sa i përket pjesëmarrjes në procesin e Berlinit. Zyrtarët e lartë gjerman të angazhuar për Ballkanin kanë pralemëruar se Kosova mund të përjashtohet nga nisma rajonale tregtare, nëse vazhdon të ngulkon në ndalesën që zbaton ndaj importit të mallrave nga Serbia. Dhe rrjedhimisht si vlerësojnë ata shkelparimet e CEFTA-s, qeveria e ka ndaluar importin e mallrave nga Serbia më 15 qershor të vitit të kaluar, një ditë pasi forcat serbe kishin arrestuar tre policë të Kosovës.